Po dal me hu, po dal. Me hu, qashtu. Po unë për mu ku po dal. Ku? As pull, as po vin mu. Pull, pull, po edhe këtu e kanë morë vesh, s'ko sampi mi. Ku në unë një kusha po? Keq ku më robre. Ka akalu. Abnon. Ejo. Që shë bo në bërlok në të në undë. U, dhe në bërë më ka hupë. Që po di, kam ja mojës po di. Ka akalu. Kus po kishe por, as po di shë me full, as me nej, as me fjet, edhe ondrat mërë pishe të rishtukës, mistës? Ha, kur kisha por. Po sa banesa, këtë mijat, për me vetë, tuk, anik, ni. Ka janë unën posha onra të hungën me vilushkni. Që ta shti? Do thera, do, do këtë që po bipit 50 katë. Ha, ha, të dosht me radhë, në bishë tërfurë, këtë dosht më ngullë, më zve. E këpisi, pas ka dalë. Ti bila peti ka hi e ka e në musil në prabër. Se kom jetë pagëru. Kuku në unë bila peti ka mrena. Ashtë, ashtë po. Që shka thona e mel pika pak. Me shku. Që. Qëre pisë, qëre ka i një ka porët atë. Ma pisë, ma qenë. Edhe një në unë asë bon. Asë bon men që lakë mujnë këshia, lakë majona, më hinë tërpia. Dele aty, a ne këmë suon pe laka ka pak, aty t'i nje. Për të shurë shanë bukë për mësë, që të pojët kanë mitë, të birë mësë pomë njën e ka. Që të pojët kanë mitë, sanë së sanë s'ki, gru jo, thmi jo, tu kanë do me thmi me ketë, që të pojët, kështë dinë edhe me hongër mëre. He, pasa dalë shenë. A bib mund të bib shenefi. Që, se ta shohë që delë që shtu? Te kjo ka shpija, garanë të pëllo me grut vetë, edhe si ti ma ndurë të njëje, pa që të delë të usilë në prabor, dije se kjo se ka asë të zënë njëtë. Ka mitë, he? Pu, foren ta lujshë. A, marë bire ki për buzë. A, i shollë do zoti e që breg vorit që. Se e ki për buzë. Që ashtë. Që, asë të zënë, jo, ta garantoj me jetë. Që qërë? Që? Të full vetë me vete. Se t'ja njës me full vetë me vete, me durë njëje, pa që shtonë të usilë në prabor, kjo dije se ka asë të zënë njëtë. Unë e bile kur zha bile shtu pare i kam. Që, që e ka rrësht, zotu, shtu i kam. Aj, për një me, ma një kja sështë, po e marrë tjetër, në valohë e zgedhe me kukollë. Kur t'i kish paret, e zgedhe ma të mirë, ma për t'jenoj është gjishtin, bukuroshës, ma të modhësht. Tak, shka njënoj në gjishtin, hindi që në Instagram, asë aty në TikTok, që t'i kjerë të mirë në fotografi, aty për t'u lajmërëshin vetë. Që? O, bibqeni, o, papora, as gruja, as don, o laper. O shen, as gruja jote pa por, o as shpia jote nuk dojnë se s'ki pare. Kur s'ki pare, s'lo dhe kërkosh për ty. Qe, qe. Që një aduqin shfinjek. Ti, i benu. Shka boj mëre, që mësu me nejtë këtu rapital. Mes me pas një fari myti. Që pash kur binë zero une. Dhe vrit në i sen edhe që kjo të mojt. Unë ish kësha lujt. Ja kësha rëshit mëti. Me dollë kaza druga së të më ngësht në thosë kronë. Në shta bjene i kështë, aha. Mi thona ma do harës bile për shpeqype dhe harës mu ka harë gjuva, lo. As dhe i tinë s'kish. Hebe në unë problem që më njuhin ketash, pëdin. Dikush është më ka bon të shka. Se dhe për para ku më ra që është të për njerës në bisëshin bënu. Me dy fjallë tri, rapa, pa, 500, që animin, që adel këta një piqa ty, që dhe bëjshë. Që ta shmo, edhe ku është të nga tjetë, asë për më thëtë bënu. Shka në faj, për din, kër janë shonë lavit, këshinë se më kërë në unë. Për priva ju për kërë në unë. Dajmë, dirëm, prapë, kër e këm qilë morëm ka dolë. Edhe kësi unë, edhe me këshirë, po dashë të nullë. Në hongë në i kush mirë se hongë shnërsh, shu që shpibil e kam. Shka në bomë më paskon me qirakni. A s'kënë unë si s'pëm kënën mu.
Te, knu, krejse ku ishive, kit, knu, kuj, tek, hiq. Sko, du të mi qitë, kalama, sko. Haj, në unën. Nisë, habib, nisë, bom të shka në në një akoj, shka se marë uve. Qe? Oj, di, oj, një shenin se pare në kushe, pëndasht. Një, që ta është garant, unë të dollë me marë dika në shafë, ka me dollë me angullë në i kujna. Deli kohët rranë, ja kam grunë smutë, ja s'kam bukë në shpi me hangër, ja s'kam asë. Deli pa mashtuna i kanë në kelenë, se e shojnë gjinja ka pushë bardhë, edhe thujnë hajtë se adi gjuna, se ka pushë në bardhë, ky shenë, ky nuk e monë ka pushë në bardhë për borni, asë nuk e monë për patriotizm, asë o shopë ka posë me kësi të shkive i majke këtë në herë për para, në këtë luftës, e majke znashken, e majke shka me asë shpion tonë jetë në konë. Pse vike ka ona shqiptarve, e heke ata shkive e shqitke shqiptarve. Qërë, ta është del, që ka dollë, që ta është del i lëp dikujna pare bërgja që, edhe po një 5-6 ditë dhe ditë e shtynë me shëto, dirit, dirit i krysa petë në esen tjetër. Harami ki, o, bëca bibo! Harami ki pa shazotën, se pa dirë njerë se nuk bëhet pare, o, bëca bibo! Shani. Po, po se e bëjqarën vetit. Po, po qysh. E, se herë kam rajëm që. Po, po, jub. Po, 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 jub, po. Po, edhe fun. Jub e se nuk thejna në shpi, bile, bile, pa. Pa 500 evra nuk thejna në shpi. Edhe fun. Të ke funet njetin me pas, unë njetin e kom të mirë. Me fitu me nëzirë ditën. Ta një shnashë bo kajnë. Ua, mi Gjabib! Qe? A pas këtë dolla? Të më tjetë! Qia e mirë? A e mirë, apo lëdhës? Qe jemi Gjabib? A po mërzit një? Me, a ka pak qështë. Qështë po pak arseni? Mirë, nam qështë. A e nishtë nërsh? Nam, këtë mirë, a ti? Qa pas këtë dolla qështë? Paj qështu, bac, hojde, pojde! I këm jetë dhe punë shpe, që aty u përlojta me grunë. Thash, hajt dal pak, çkëtin shitore tapina saks janë san. Jo, ai në mirë. Çe vallai na çështë çështë. Ka po shkali? Vallai kanë të dalë na me dalësh, ka pak sa të më pinaj kofë. Apo vjen? Me diçka? Dalëshka. Jo, kçë? Me një dalëshka. Çfarë është diçka? Je, u shkai në bojë tre të dalëshka, dalëshka. Dhe më jesh ka dalëshka. Ah, mi jabi. Çfarë se po më nei kush kush jam unë nga. Të sum ko hi tash kom bokë të davjet, po un po kalzoj kom kon kot ju. Unë s'kam skuma dalëshka. Lukë që t'ka nërë mas mihe. A i këm posë të lozat e flukëve, flukë të i kësiren, kërë jo bëjë shëfjof, ka, ka. U qarësin, e këm posë një kolit, solës, dërije, ka posëme. Që shtu konë mutë atërë, po t'kallë të drejtë. Vesh dërë shë në për qytetë atërë u konë mutë me dollë vetë marëshin për mas. E, ju këk një vishë mirë kështu. Sa me kushti që ke për shama batë? 260 euro. Sa? 260. Allah të ku. E të tërnirkat? Tërnirkat 130. Patikat? 65. Një pas qineri i pas kënë trup? Vesh vesh. E ti bat? Qa është të dishka onë siki? Ja ti tuk ka ke kësi. He? Tuk ka kemi të për vitra bat. Të thua? Ja, t'ka rejnë e kusht, t'ka përplos për tuke, ja... Ja, dhe mi gjami, mua t'a ka dalë qështu? Këtë një heri kepshëm, kërë nga më shkëtëshin t'ashtë për shkëtë një vetë. E këtu patik në të kasoj ki, i kemë bëmë. Qa është dhe unë saki njëtë? Po, a? Pa, shikin a bli. I pas njëra në të mirë, bat. Na, mirë. A i në të këtu i tangë, mësini një patë këtu i. E më në të këtu i të na. E pëse s'pion një unë, bat? A, dhe mi gjami. Kena dosë për... Oj, këm pasë ndo probleme, po në me lozëm se morëm dhe mi vlatamin. Më ka hinë në bërë. Po, pa, më ka marë gjusë në aborët aj këtu. E më kënë të më qitë pishpijë se me gru dhe, po son me lënë, është të më keni po të rrët. Po, po të kina po, po. Shka me bata, vlo më ka qilu. Po do të me mojë të valoj. Do. Mësë po konë unë ato, po të këllë të hesop se bënë kërkush, po... Bac. Ha. Mjuk vetë dishka bënë. Vesh fëllë më gjavit. A o morë. Ja, më morë. A më kuptëni. Po, më gjavit. Ju e dini qësh jam unë, që fa njerë jam saj sinqerë. Po, më natë njuhë Rote e këmë, që 4 ditë o me të rote, kukër shpinës. Kam i të guja qenë. Vish me njëf, po një me full, ka pak. Ka pak, edhe ato ju kanë pikë në kry, dy fjalli, thëtë këtë. Ta ho zemrën, edhe ti dua. Pa, më së mërzet e më gjaj, pa që? Jo, bëj, më kun, ta di që më këthy, ta është për një u, jam më shnë është, jam më shku për atë dënjohë, adën që, ta është. Po,
S'po kam qef me më shku për mjeko, bac. S'ka po duhet dhe mi gjavim? Ha? S'ka po duhet? Po ta shtipe dhe, bac, te mjeki me shku. Në koridor që ty t'plas zora qore, le postreva kur s't merë ndur. E po ta gje, e po ta gje, e po ta valojnë, spital. E shtin aty, e thërën mjekin, e rëtha 200 euro mi lupi, tha me ta shtina prej acion, spota. E u dashtë me këthuj në shpi. Interesant kjo lukëthe që shi shëbat, pi lukëthe të thani jesë mu, në testin lukëth, e pi me të këgoja qirë, ku e di qësh. E ju gjem tri, qëre bashkë për ju thëmë, anë e kur gjonë nuk kam nështë, veç lukëthet e mija ju pranuhën. Me bo, mu lukët për juve, me gjithë ju ka një qësi lukëthi, që po thënë, lukëthka. Besën pja u jopi që nuk kene nevoj me shku mas tyne, ato kanë marë mas juve, ato me lakas me zgjerë. Ju uroj boci, tek të la qatëmë. Në po që dhe 500 evra. Sa? Kështë pështu 500. Jo, me mi gjabim. Që dhe me arë me pikafe, hajdi na qëmë me pikafe me ljuve, që ka e qës dhe, së pëdi shka më tonë mi gjabim. Hanin nga më, ama që dhërë. 200. Jo, me mi gjabim, ik, me mi gjabim. Që dhe me arë me pikafe, hajdi mi gjabim. Së të tisha e keni tjuve e keni vjetë. Për tuën atë kena. Pa qështë bebas tisha të dy... Ti është gati 1000 euro, si keni 200 euro në gjep. Ja, na, i kena 200 euro. E kena po thëni me shku me gjithë me lukë. Na, i kena 200 euro, edhe për kafe, për kejti kena. Ti më shiri. A muna, me pi kafe kena, që do me arë me pi kafe, mi gjabi i pajde. Shpak, shka u bomë me juve të rive na përpore, kuj na konë në kohët ju, veç mos më na thonë na i plak, na i sen se, që aty kena punu ti në zababës. A. Se kur s'kena punu. Që aty kena punu e kena shliru njërin. Shka u boju plep 200, durës pore, si në gjendje plakit 500 euro, u bat. Ta jo pi fjallën sot një javë, ku keni shpija që se pa haraj? Ja, mi gjabim. Qëto e kina shpija? Që aty shpija jo bi? Ja, mi gjabim. Skena, që do me ordë me që ato dy luës ka hajt dhe shkujmë, 2 metra të gata. A? S'kisha i shetë. A, që keni jetë 20 euro bi? Ua, hec, që mi gjabim. Që do me pi kafe, hajt dhe shkujmë. 7 euro bas, pra du bu. Ua, hec, mi gjabim, veç për kafe që do të muar vjetë. Ish për eskeni me me fikona, me më shumë O zëtë jau prunft, zëtë jau prunft, ta mund tunxni aty, e përësitni me hungër drek, e u qyrëfshin aty jau lofshin pa hungër. Ua ngrybë shka pjo thëmë, ua jau kthejmë zëtë dy fish mazi se mu, ngrybë shka pjo thëmë. Ua tu dosht mi u thëmë pu, ju zofshin babalor vlasni aty ju këpuqshin stup të këtër në pëshurni. Hështë më bëqodhës ty, ola jau shumë shumë. Hajtë. Hështë shko hajtë, hajtë. Rëfë qatë njëherë, prëst. Punë, me pas pare, mu konë prëst, vishë taj këm po. Mu këm po, kur këm pare nuk është aliti. Ma batë, kërë mësë mund shifamen me gjithë. Metë që starabet, ma dhisi gjemë të mi pa martu. Ha. Haj, no. Shka me bomëre, me shku të martini. Habib, po shka bone, shka u bon kështu mërë, shka të prapën senet. Ha, shuaj se qëta për një, aj batriti, që një mirë, vëllë. E kom pasmo një 2-3 herë, ka 50 herë kus një ka përmenë. Një herë më ka thona mjebi, kom thonë kur t'i bëjës, mi ka li. Më shë një herë, vëllë, t'i kërë, shumë. Ua, të nga tjetër. Ua, të nga tjetër, mi zërë. Aj batrit, që s'ka boci, apo ljodhës? Ka pak. A je mija? Mirë. Po mërzitës? Ka pak. Me punë shpër pa karqen? Po, e ti vela. A po shtinë zemi? Mirë, mirë, po shtinë. A ki si vjetë, a ki godit punë? Po, da e ka 7 orë. Për në? Mirë, mirë. 7 orë? Da e 7 orë, sa tërë kemë godit. Nga më botët. I kom do shokët me, one, dërë me njës një banes të marë. Tëtë ka. Apo dhe me qëti qëtë. Mas 7 orët. Për vitin e arshëm, apo të mund gjithë punë. Për vitin e arshëm? Ti marë Stalina, po. Ndash bëne me kompenzim, që të ndash me pare? Të këshyrë, më jenë në kontakt. A ma lëni përqindje mu? Palo. Përne me? Po, të shkatoj. Vetë mund kështë. O, halat kube, valla be, nga shëpa tamë, këshyj, ma të minë, se ty, që tu, unë, e, së herë ti kanë shti thëminja, gjonë, kërës ju ke thonë, kërë që. Së herë ta kanë gjujtë topin, ti kanë thëjë prezore, të sensë, zonë s'ke bon, këshyj, ma të mirë, unë e slipë. Nëj herë, bocit, nëj herë, në qëfë shapiktuit, pa orë me dhe ty, konës të ashti, besën për ta jopi. Anite. Të li farë, edhe më ma pagu me miliona se nuk të ashti kërkom. Qashtu e lobe,
po shtë zashtë e lën shkret e lën quna, dur në gjepa vesh një qonë, a më stasht i kërkan. Se e di që ti marun, këshila kjo është, po t'kallë dhej. Po t'i shka e mërzit që më pa. Po, mi zëmbi, ti e ki këshin e mirë, dukat e ki. Qëllën këshi? Qa to që fulle dhe shtash? Ty i t'kam. Po, po nëse di e kam këshin e mirë. Kjeta o zamen, që valoj me ma cërkës. Se ti s'ko, po qështu është të bat, këshia e mu këshia. Një tri katër herë, ma bat e shumë pak. Po ku qo bat ka 50 herë ato, qa për do milipa? A që to je meta? Po ti u met me mjëdha unë e s'mjëdha e shtu i dhe ko që ma. Po bas nuk po sile në bat, valoj, s'po ka se për një me karo punë. Se ti shka u bon, a zera dhe ku, a vron të asen, nuk o të livri që të dit. O bas po ti një të i shola si e met. Po ti e mora 150 herë, ke gudit pun të instaktur. Mi a lip kuna gjepat prap, që bat qas për bisena, qepat. E dhe dhe mu ka shkybile. As ti ima të simon, shko mas, as centa. Shumë, si kisht i jetë mija që nëzët pas kanë hu. Ju, për bas me pos valoj bot, si qa distu mbi ndur, ti bio, spritim me lip, ti mjemu. Po qële bat, jem në zërë, jem në hal, jem. Hajde mi gjavi. Pa që bas me gjep. Sa ti kanë 3 herë ka 50, 150. 150 herë, 3 herë ti këmonë. Edhe 250, në pash me gjep, bani 400 rafsh. Ami kur ti biti bitu pëse i përzërim të ly. Përzërim, ba të zërim, ba ketë si me kojt ploki në qëto vjetë. Nuk ka marën që mi apol ploki të lyut në sy, këshyrë ma. A pëshish pëpi? Të erë të krejtë. Pëpi fshia, ba të se po mirë morëm më pa olgi. Halloj me që abim. Bëja për vetë, jo ba të. Për një gjemine, që atë ka rritë me dërët veta. Një gjemine? E dhe po, ojnë të në unë. Po gjithë që tri herë për një gjemine i kam i lypë. Ska fa e ba që 8,000. 8,000? Po, 8 gurë mi bojtë në barkë, është tjere jo 8, edhe ki pa ata kryjtë që ka që kur dalëshin e kanë sakatu. Po në vje keshë me gjabi, po qëtasht me shku, na. A shkojnë bashkë, dhe i gja e mine nëse sështë të eksyur Big Brother, që ta kryjtë. Big Brother? Big Brother. A një debatë në grof të këshyre e ratë, kur të njëri së mund të shkallë me këshyre, vish me lonë menë shkretën. Po ti po më thua është së mund. Së mund ta. A shkojnë e këshyrem? Po së shkojnë e këshyrem? Shkojnë e këshyrem i gjenë e mine, që jo së mund për ti epi. Ti po të me shku me këshyre në tema? Pa jo në atë aspekt. Pa e shka, sfar aspekti ba, sfar dje mare mëre. E mund konsinon e jotja, a shkojnë e këshyrem grunë tonë, të ka. S'pot A mi mund 200 euro shtu, shko një vetër, me ton këshyre rrë, te në këshom si dush. Jo. A mi bas 200 euro që po t'jopi lije, hinë me në rrë, me ton knaqu, bon muhabet, që dhe e ngrau të autopost, për muhabet të nëzërë, zë e smut. A mi 200 euro shko një rrë me to, që? Nuk jemë në asidioli, më gjesin fjoll, anë e knej, hajde shkuj në bashkë, e shkuj. Jo, bë bërë, hajë për t'mije. Jo, bë bërë, shko ke, to këtë bugë, 200 euro këshyje se gjonë. A që pjenë dhe në herë? Ti e din me zhërë. A, nga shumë për të thëmë. Në në gjollë shë në herë, që shumë konë. Ti me ronë në zërë për mu edhe shë. Ha, po në zërë qëtë zemën e mira, pa që liraj? Kur do me mi pru? Hes ti bi, që? Në pashka me bonë. Ha, bas, unë maj hup nuk bonë. E ku më kojtë në unë në lovit temë, i ku më rozë bërë se, shka për të me bonë, mera shpyrë, ashtu këtu jim lëdhe, bas. Jim tish, jim njëllë, virëm bandera, që të edhe u kry, që? Që e bivën e me ti folë, s'ko me ti folë. Veç bërë që i ki sot është të u ka me gjenë. A, një pa. E ti moj porë të va. Moj. Qek. U bon. U bon nuk të atri fjallë të mrama me qitë parë. Parë bërë. U se kom kalli botë qënë. Ho, ho, më të pas vishë ty. Ka me bërë komplet dhe ma shumë. Si për 150 euro. Koko në unë një kushë. Pashku të Martini nuk e jam. Po qipë. Komi ushtri i para deres, komi thonë shkel në një akojshë. Që shmi arru, mërë do po, 1.000 euro e në të vitë. Me 1.000 që si bon 10.000, për 2 ditë, ma halë që shtu ako. Po shkej kismet u bon, shka u bon se nësa ka aktive edhe së të që dalë tash mo. Mi në gjinim për u, i më bon. Ko, ko në, po kesh ka njëri për i zëtë. Po kesh ka pizurit. Ko, ko në. Si me smjef edhe Martini e kam njetë kësmet me dollë jashtë kofeve të Kosovës. Me shku në Shqipni. Ha? Po t'jupë. Jo, më në Shqipni. Ja se honë ata. Jo, ba ta madala vërgji se honë jam. Ka këtë lojnë ata. Për leka, shino ba. Gumë në rëzirë ta morën. Ha. Me shku për kësmet.
më qërshin, bitë pazar. Shqiptarët aty ka cilna, mi gjabiba bën një foto, me foto e nxeri qështu. Ka pesero, ka pesero, ka pesero, hop, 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 hop. Kismet, po të shkoj në Shkupni, edhe po të rosna, po bona në telefon, kur t'i shoqi u mbledhën Kallablak, kishe pefthiri Ali Ahmetin. Ajo nanë që aty, me zdoni. Dësë me Ali Ahmetin, o kryjë më qilin dyrë. Edhe po shkoj në restoranin matë mirë, kismet, ku është aty, pa të rosë, e pa të bona i dalaverë, aty së mjuhin bile. Aty halo, nuk e din që ku shëmë, që shëmë. Në mund shëmë ishti ovisht, njëherë që ishti dy komë, në Shkup. Atë nonë, ku e kom e ku se kom. Sko gojle, u bu pa e pravu edhe Makedoninë se lo. Shkoj të Martini, tak shqyre. Ejo, Habib, ejo, ejo. Ejo, ejo, ejo. Që shme thirë se. A? Po, bu pe thirë në del ku del, u bon, shko u bon. Ta privej. Në më ufësha mirë, mësë më ufësha. Kësë me të në përshko pu, e. Ua, Martin! Ua, Martin, o! Martin! Uja! Kostë shto, pasë të shërja të u qëtë të. Gjardët mi, gjardët e një. Ua, në le dërë në, Martin, o! Gjardët e kohë. A, po të pihen gishtë, a që? Gjarët e gjasht. A vlodhë oba cabib? Jo, po shtu. Pështuj pak, pështuj. Po, po që? Mu ka tere dhe pështuj ma vëllas, po ka? Të 7.000, gjarët e 8.000, gjarët e 9. Allah i las për lodhë dhe seqë të njëja. Ja ma po i mora sët, pikan kë kasi mora. Pikë? E, atër... A, njani. Hajtë se njëtë, gjarët e 8 kënë. A, po kiku i shpinë zonë, a, bërë të lo. Ja, bërë, hada, po vje himrana. A veç të pimona? A po vje himrana? Ela mi pas parët e tua kësha dit marrë nuk po të kalëzë. A po vje himrana? Ja kësha kajtë nuk. A? A po vje himrana? Ja, ja. A po vje himrana? Ja, jes po. Ja ma him pak, ka shpia jote. Po t'ja i të shtin. A po hadë himrana pa? Shpin që një në eki jote. Hadë himrana pa? Mo abe në unë një kësha bashkë që shto. Mre qëti mrena ty ba ca bibë gosh ka po të thamë. Ti e thonë 40 vjetë shkon mrapt. Vish 40 vjetë që këtë trull harës ka po pish që je bo ti. Kuj ke ek pelena që jem su me bon shara të mas. Sa e kanë ti i vogël, apet punojshim në tjerë të i gjallënojshim. Pi që i bon ti, kishe me punu zëtë shpije. Dam, shpije një përzi. Pi që i bon ti, kishe zëtë shpije kjo. Taralush, ka shku gjithë, e di. Zdi pëse së më ka përzon, baba, për shpije shme. Ma mirë i shkon, kur ku më hinë që i malë, më më përzon këtë piktuit, bile më smasi. Të rritë njëra, pa që fashin e bordë. Qëshini? Mirë i në rahat. Qëshini, si qëshini Moskosh, ka më dvetë, ty së ti më dvetë, bu. A pëse po të kjeshët? Po më kjeshët? Aj, në unë! O, valohi! E, vaj, vartim! O, valohi, në duke! Po edhe po më kjeshët, po për mërzijet, valohi, në të kjeshët, e përdisha të ka gjithë, mjetë e pa gru, pa fmi, për një falë lifterke. Hej, zët! Nga, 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 Ela kur të kohë shumë, si ti qështu veç kish, po ti bile po kish pikëzimit, a unë për jelë një. E, zëtë ndorë, të... Në kohë shë anjo që i thëmë vetit, pa ta gjithë një mundë, se të rejë nuk e lonë. Kur gjë, 20 vjetë mas të je. Bile arë në koja, në unë hoje me ta. Hej, në unë, në koja, se që shkina betë, të rabetë, ti hiqë, unë e të smutë, e ajtë në të në unë, në unë, në koja, valë, në zdi. Kuko no. Po tani, sa koreti? A po ki bësh ka bëu gol bukë? Po po. Hey, kuko no. A po je hombu? A po je hombu? Shka ka qëllu? O nga mi për peqë ka qëllu që 3 dit. Që ti u bu pat koret, u bu i fërë. Fesh, fesh, fesh. Kuko no. Mishin të me kjesh pa shë, zote, nuk shumë jam konë. Po mërë bërë. Po 3 vetë. A po ta shpija? Ja marë këta. Ja la shpija u këtë duke, të di. A e janë ja kur po më shkon ka dy net, veni ves po më zi. Ja marë lumë, unë po baj lumë, se sa kam këto hesh. Po thua? A, le, zëti ish bat sa bitë. A, gungë në nakë. A, ma zi e jo tjo. Ti be këmë bësë i vokë, shta këmë do. Ngë. Ku shë ka do? A, po thëmë, që tu ka do. Më do këse thëmë ta këmë do? Ja, ja, i hu, po shfa, ka, ka, janë e bom fësha që ato pëli, me unë më shkërë. Qa, se jam të do një kujdo punë. Ani, ani. Haj. Ma qenë. Oja. Durën daj me ke post fuar për nëmë, a i shtrim pak, hajte. Hajte. A shtrim. Hajte. Ja ma the, ja ma the. Mos në shako. Kërshullok. Mos në shako. Ja ma the. Tre? Ani ti që dy au pa gruje fërcu. Hajte. Daj me kon rak me bo me hili pas abit, mos e këthe brullin të. Ja, ja, ja. Nuk thehet brullin. Hajte. Mos ha, mos ha, mos ha se. Një, dë, të.
Nuk pranohet me shota, dajmë ki bo me hile. Nuk shot, nuk hape dore të rogë grujnë. Ani hape, që, hajë thema. Te shumë brujnë, jo, thema. Për shka thema? Martin, o Martin, am ki vlo, bre. Am ki vlo. Ku ka ngushtu, dishka? Ho, daj mushti, kum përshu. Asha, zote, ku ka ngushtu, dishka. Që kësherë nështë? Unë i mushtlirua që disë. Martin. Do pora, Martin, po më vynë, se ti e di që unë men, vishë të pora. Ta më hajat kanë vynë. Po, ja, ta më hajat kanë vynë. Edhe mu po më vynë. Po, po. Edhe mu po më vynë. E bon e helos. Ja, mërë skodë. Mërë në qoftë, shkodë dhe kushtë të leon të isha. Po, mërë skodë dhe shtë. Apo ti mërë shumë aqinë. Po, mërë. E ja. Në gjonë bë 1,000 euro, Martin. Ja, mërë. Hajtë, hajtë, në shpajtë. Jo, asë një. Jo, asë n Nuk t'i hape, as këtu. Vishem ka du më t'kallzu, në erën e zetë, tima, i hupi, nëse edhe nuk t'i hape. Ja, për sa pipi. Unë zdi që shki ftyrë marrë me mbly pare, marrë bërë. Jo, las kam. Ha? Nuk kam, po shkam me bëna t'i gjallë, ko po qëre. E përshka i ki hajt? Huuu, për kruun. Ju ka fri barki. Nja 200 herë t'u ka smu që e grotë t'i eshtë. I leqë ju ka fri barki, po i ka dalë një gullomoq. So herë për të da. Ja, ma kërkohet se Bacabib, sa her dal në rrugë të zatë rrugë, ose dikonë në vesën ka tu me abone e minja ma mirë, abone e minja ma mirë, unë dajmë të ashtë jamësoni, herë në fillem kujtojshë se për në me orë smutë, vesha këshësha të shpia, ajo të nëhonë në kikerika të pishaj. Po kikerika të pëmojnë për forcojnë, se po valla, se mësë mi posë është ta kikerika, gjelë pësik ka pak. Atë më gjohë. Jo, ma shazë të ta, jo, po shazë. Ka dhe fshima shpinë, që ta gilindera mi pastrojnë kapak, gjama të këto senet, pastrojnë topi, ka 20 euro ditën, hadhe! A një be vi, po a mi 500 euro vi? Ja, punën, e kryjnë ditën... Po e më të mvi qëta shumë të që i gru në kontrol të një vi? Ja, kontrol në gru... Rëktare jo t'i bërë. Po e minja në shpejt delë kjo e fishlejke plume, osot, pik, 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 ishe e kata i therë kërë. I kam dhe buçkalia, po të mpë t'ja? Ja, ma shumë... Hadhe punën 20 euro, me gjithë gru 4 euro të dyve javapi. Punoni e fshin i shpinë, ma kose të borën. A si të një gjitha? E kynin në rrimin, jo, ma pashas, se ta kysh në rrimin të jopin. A je interesu më të kësi gruja? Po, e minje me e mënzot, e kam qitë me avokat tash. Qilë në minë? Avokatne. Ajo, manikja, me avokatne e kam. Po, Martin, se me avokatne ta merë gjusë në pasunijës. Ja, ja. Ska jo, pasunija, shka i takon, e normal që e merë. A i dosh me ta prua edhe një herë gëmë në shpeja? Në marë pasunija, e merë të këtiri ku i takon, Kësën tonë, pëse? Në bërtema? Këta ka marru vetën? Në bërtema? Këta ka marru vetën? Në bërë ku ma kalon boba? Po pëse? Që atyja? Po me avokat? Pa ju vroj se në? Me avokat pasha zote? Ti më gjithë të të vroj? Me avokat pasha zote? Pas, qërpi kësë më drejë? Pasha zote vinë policia të zguzat shpisë të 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 Unë kështë milion 500 euro, për ti pas ke lujtë këtë bre? Kura e grumës të këthej? Tash edhe tremë, o? Kur, hit, edhe ngrushë për të thëmë. Ta prumë zëti, që ato që e potë në shpeqë të. A di që të që e potë që të prishë me gru këtë? Po, që e këtë? Të këthej 7 zonë një. Më s'pa që krytë me që. Ku, pëse 7 zonë? A? Pëse 7 zonë? E ta morë gjysën e pasunijës. Po që ti e ke posë mranë aty. Po shka? Ta qësën fjole në ven. Cëllën fjole? Ti shka ke bo me ta. Ku mërë kam bo di shka? Po se ka shkruve më tha. Shka ca? Ta marë kekesh mi thonë në shikruës vetë. Se e posë shka u bo aty. U bo halakom. Tha, dorë zëti, one, bërë vaki, që jesë 7 zonë. Thash pse tha? Me mu jo. Thash a keni bone sa në tha paku mu. A? Me mu jo. E tash këtë ku së konë anë. Une kur t'hi ose hi fort ose hish. Une a kesh aty. Une paku. A po di ashtë. Kene e tonë dytën me ta Martin. Tash me sy ju. Qëto di me të thonë. A ki më më thirë mu. A më më takëm krym apo më. Apo më del pjë e borët. I dalën e. Apo më del pjë e borët. Vesh më gëshë për të thamë. He. Jetëm përzonë si qenin e ndacak. Bash si qenin. Bile t'i shakoni kastru. Se qenin e shpijis o qenin. Pas i vaksinu më s'kum qilu. An. Hajt. Edhe qëran për më bënë. Si qëran kimi e. Qëshka për të thëmë? Hajt. Kimi më lutë e zdvi. Mojen menë qëton. Me sahara për të thëmë. Oj, sho, la desë ty nuk të sytë nuk të shë. A, që kime rënë gjërë, bash për të qëronë. Hup më largomë. Martin qenë. Martin pisi. Kokën, edhe kjo kam lidhë menë qëtër. Unë gënë bëshë përgjithëm. Unë e piktuit me këtu e drejtë të në stacion të autobuzave në Shkup. Në Shkup një që aty pa e mashtru dikon, me si thosha vitit në nënqë. Asë më ngupë mu.
Ja më sum kam jetë mu as mi këshyrë bëm vjetë e holë, këpse li e më migro vetë. Edhe kitë ja po shirë, ishte papi qullus. Mor më syshme me qatë bëve, bre. Unë di shka i bëj këtina. Hajt më rebi, se kime po. Anë, janë. Ha që qurën e herë në gjollë, la petënë. Era që bo pa arka në tëna unë që haj me datë haj, pa unë që jam. Ta thiri jetë dështin tem. Allah, o Alia jeti, që si jam a jeti, a hajkore për mua. Alia meti, a unë telefon. Jo më sënal, këtal, nuk jam unë përës. Habibi në telefon, në unë që. Habib në unë qipë, Habib e rektori, pi Kosovë. Po, a, po tash për mje pro, që shë ka harru jaronin. Ej, ku po thube mu zati se ku ka të rohë shi edhe, jëm që tu në kësi. Në qarë shi, ardhë ka era që bo për hajme dhe taj flok, kam dujtë. Edhe jam undë, ku? Të restoran Shkupi? Shë me gjithë në tërë. Po për për di që shëpë jëm, ke që fullin, po thume vetë në ikonë, nuk jëm larkë për qashisa. Tu Shkender Begi, anë dhe, hajtë për vetë në ikonë është ambjente atë së tybe. U e s'di asë kërë ku më në kjerë në asë gjithë. Hajtë, hajtë shimë. Po me vetë, shëpullin. O, mi gjabim. O, të më tjetë apë. A jesh nësh? Apo lodhës? Apo mërzitës? Shko pa karcen? A jesh nësh? Mirë, kesh. Kene qotës e për logës? Mirë, jo, shekin i bunë. Kok në të ku për bërë? Shnosh rahat. Shko për hani? Për hajmë mirë në Shkub. Pa restoranat mirë. He, o batë? Falë, batë. A të kompona e konë ty, apo më do kështë i ftyre njefshme? A më so kështë deja vu, a që shë thënë? Jas, më mërmenja. Po, po, në të atë dikund këmë pobile. Po, edhe mirë. A, thunë. Kalëzëm, kalëzëm. I shola si hajnë e jetë të tukët, me më kalëzëm si... Jo, për mi gjami, për atër e ratë. Jetëm për godë dikund, po, ka dalë vatsë. Në kësu, është një farë mirëgimi, goti, goti, o të doshë më pakarëcuj mu. Goti, kam rrinë mu bon nënqë, po të kalëzëj drejtë, është një farë shpije se që në kësu ka hi. Po? Para botë një dyjo e bunë. E shashtri si një Prishtinë. Ta është nështë ta shpananin e kushë. Ma e qikat po të ranion mastina, do me na i morë i Shkupit tonë. Do me na i morë qikat e Kosovës këtë. A, thu? Më s'kine i sanë, po për shumë dhe po përgonë. Vlak, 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 kam qëllove. Po qështu kam qëllove, më jakush? E, bu. Ka, që jam në ti? Kadri. Kadri? Po. Qështë ti kadri a i mërgjim? A i mërgjim këtu, ti kadri a që? E, po që tash? Kërma? A bash për përcjet që, Po, po t'kam zhej drejt, halal i kuft, ma nansë, unë s'kum po halo. A pas ka ma nansë të dhe, a? Qëshim të e po, a i gjëllirje mund me mrejt së dush, nga. Qëshim të e po, me vazhdojf qështu, edhe një dhez motorët edhe pak, po t'kam zhej, jënë finoli, po këm e pak arqy finoli. A edhe i shala. Më do t'mi alo një qëtime, edhe ti mas je pas ke vlo. Jo, jo, për qëtime pi apë një sa doje. Sa t'ka nevoj për ato. Fulli ka bon selam një gjabi. Pa? Du të më përcjell mu shka i bëjë vlavit temë. Po? Vitë qëto. Jo, i shalas ma bon qëto muaj. Jo ty. E. A ty ku ha, li e banesën. Po, e 100.000 evra këmi morë shpërblim. Nga mu. A, i shalas mi gjavit. A, u kry? U kry, për ato. Edhe thuj që del aty panu se kërkushës je.
Direkt me shpi me nunse me të tanë. Jo me një, po, po më s'pu del me ma shumë se. A një shkamore, vëqan oqe si nunci. Bas, kalzo mua kështu. E kom lomu zatit me një fardusti. Na më t'kalzo ajo, se tani duk në pak vi papi, po. Mare, qëllu shri e për ato. A lea mjeti në pinje? Po. Jara në kom përkupet kris. Unë kom pas, ka pasoro atërë, ne, sa ju kona atërë i ri, kur erë tu në thash ka me bon, që shmeve ishkun të tu, të ke pove i sareto kështu. Po, po. Gjëna, i në halshëm. Tha, kështu po kam qef ma unë lukë, kështu s'po ma ha. E tani unë e kom pas shti, e qënë sot ku kam rri, po. E thira në telefon të hajti të restoran shkup, i ka zonë. Ku o? Shumë le dhe kimi gjabim. Që tu veç vazhdo në drejt. Tu pushta? Po, veç drejt, he. Tha, Skënderbejnë, si ta shifsh në majt, edhe e shef ati restoran shkupi. Po, restorani ma i mirë. Qështu më tha dhaj? Iq, bërra. Sa ku i e, thosh jo më qarëshi, e tha, hes, tu pusht, për bol, Skënderbejnë, ta që ty. Qashtu, për bol. Ama për halal. Halal, selam i bën një gjimit shumë. Edhe faleminderit shumë. Thuaj më sel shën në unë qinë se vëllë lo hizbat. Hajde faleminderit shumë. Hajde kalof shumë mirë, hajde për të mirë. Po, gjë. Po. Hajde shumë sulat. Kokë në zemtri. Edi mirë. Çao, bani. A, ba ba, mashallah, mashallah. Kaj tani? Shumë. Ani çtu. Po, po. Stoi tu kaknia? Po, po. Ju vetë shka tani. Po, më çio. Ani jeta në usë. A, çfarë ran pak? Ha? Ran pak. Ran. Shoshtron. Ti ju jonë një mazaj se ju e çonin kramalet ti. Apo thua? Po ti? A ke halo, sa vjet ti? 16. A tu ka kënjëri ti? 15. Au, ti! Në majtë. Eja, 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 ti mo hiq, ti në shkull, me mësu, me mësu botit. Ti bon mja një spitot, mja më në synin. Kër ti bëjsh 18, fshinjë. Me zonë. Nga bas, më spiu ma shumë, ku ma shumë. O të vit një farë restoran Shkupi. E kum lonë me një farë haverin teme, një farë dusin teme zatit. Ka zonë muhe që tu më thanë, këtë mërisht të Skënderbejgin të shmajtë. Ta është në shmajtë që knipi bjena më ku. O, që atje është drej. Apo vini me vizë drej. Po. Ha? Po. Hajde, jenës një performën për masë, jenë kjo këpa të valoj. Hajde, vatë. He! Su, son lartë në hitë koma? Jo, jo, që. Në qënë mejtë? Kry. Eu, bă, ce, eu, ca tot mă șcu. Haide, mă să. Ha? Hai să propor să ști. Haide. Hai să se por zona necun. Ja, unde ți tot faci ti manager. Ni școala? Sto ca ca enol sun. Ji școala, eu nio. Up. Ha. Ca mă șcu. Ce? Ulea ce te bun. A ha mir. Mir tu caca. A vot bolcen. Că smeci de mă strion, mă tofie, ce atine 2 sahat po. 2
Fiet? Tet ma bësh bukën. Po na vjen në restorant kemi. Ani dhe po ku kakao është po flaj, pse as bot, bot nomja? Se di valla na shtatë bot. Ju baj gore po bësh se flaj unë. Opa! Eu bacio. A po lëgo se? Ja ka pa. A jesh nësh? A një rahat? No. Qështë për pakar qeni? Një për pakar qeni. Auto pas pun një që? Sa duhet dhe? Që është të këmë qef edhe une, përsta jo morë. A me qka mjë është rëbuja, dhe ndi qka? Dhe me pija je unë ta? Njerë ma bje një kafe edhe një ujë. Kafe, espresso? Espresso gjatë një. Qasi edhe një ujë të fjesht, prës. Fjesht? Ta? Prës, prës. Fjesht be bacë, jem me puqë rasedu se gëksej tani. Naj. Sër është mjallë të ndukët. Po u përpe qësë përmi veti përboj tapitani. Shnëshë përna foka janë. Në Kosovë e këmë bërë bërlëk të në unë kërkush të në bisën. A këtu këshmet me cjallë shfu gjokin. Puh! Edhe ato si rrasbin. Pishti e rronjë, tu të në delë ku delë. Ha! Habib, henanjë! Më sugur, kaja ka dalë. Baba me kajmak, komarat. Më sasi. Alipe, kafe? Po, po. Shu? Ha? Falim njerë. Edhe uj papuqëra? Papuqëra, po. Po. Turit njerë. Dhe që qiri, ani, hajt, hajt. Po, t'na. Pak do t'forc. Ha? Do t'forc. Të më thonë që i forc, ja? Po, që është të pëthojnë? Unë që pa qëta, ki vakë me ne? Ku mullë? Qëtu, me mu. Bojnë Allah, pa. Hajt. Qështë jetë? Mirë. Apo në dhësë? Jo, më gjeleri. Qështë po të amë? Shpëtim. Shpëtim? Pa. Aaa, pas kemë në mija. Pa. Qështë po në këto? Pej 2006. Po, a? Po. Qështë po të shkëtë? Menagjerë jo më në këto. Ha? Menagjerë në lokal. Jo, po menagjerë. Po, po. Kaj shqiptarë qështë të thëjë? Qështë po në ti menagjerë shefi Solës? Asi kësi. Për me menagjera kama njeri. Jo, jo, menagjera. A? O, da të kuft. Jem ati këto. Pa një bas pashmija, pa mje mu? Po mërë. Bib nëmë që. Me bivje, me bivje u morë. Me bivje? Pa i lash parkinga që thash ma sigur nësë se ti shakë. A ke që SMS e ta blokojnë këto? Shëtë? SMS? Ja, një dhe ke si hina aty, me njerë më thanë lejë, bide dy kire shimë kom parking. A thanë lejë një dhe? Dhe që avlash qilëca të parkoma thash ku du shë bu. Pa mje. Se shumë, adë nuk e zaliti këtu shumë. Nuk o bivje e por që i këmë botash në me lozëm, s'këm qepë të livdu. I këmë thyjë një 2-3, me kasë. Njo, a në shta akiva? Po, po. A që punojnë kamarjera? Njo, a këmë trusë, tëjt, 240, edhe ja këmë shti një shqipë, ka të një gazë, i më dorë shpetë, shpetë, ta papë, a këmë qilë dirë. Po jashtë i da? Po, e qita një farë pudinë, ke kështu një farë si livalë. O përplosa, drejt. A ke bari gata i shkurt, a i kësit? Ja, i shkurt të po ka ke cirkuz pak. Edhe një e këmë thynë ngore. U rëtëllëve e këtë në më në papap një ushtatë të herë. Po unë jëmë Simon, sa batë. A pështu me tebë një? Sa, së më gjithë. Sa, pak së të vesh edhe hëmë, a? Kjeri lë. Kjeri lë, po po lë së traje. E këmë një lë. A nuk e zhalit. U dësh me shku në spitali, këmë një të thash lidhë me gipës, kom më përpjetë që të ne, ne isha. Po? Ishti në gjyra ma bleti një qeter, në kese ma ka pashpërdujë. Që ato hello e kom, po mu ka bu bajatu bu edhe ajat në shtajnë në rej. Se vëllë bu tash. Po, ma që e thejnë edhe këta nështë. E bas tash me të këllëzu. Por në? Une, rranët në Kosovë i kom mirë, që dhja din t'ja së din. Po për shop i kjerë, pas ka thuj plëtë. Kështu mu vesh, nuk vesh, në kom qep, mu duk sa ma prës, se me rranë sy nuk kom qep. Jem modestu bu. Po, po. Qysh mëj me t'një mojë? Jem me t'një mojë, s'ki në vësë, s'jem për vitra, unë e basë. Unë jem me t'një mojë ty. Mu? Me t'a gjithë dorë ty edhe keqë shkupi, po t'ka të drejtë. Që dënë, që zëni? E paske që lu venë, i bashkë të restoran shkupi paske. E, po tash, unë e kom ditë tes të kom e prejtë. E ju morë basë, po t'ka të drejtë me t'vetë me në qëllim. Hajde, një kohë. Mi bashku të rëjtë shqiptarë. Për hajde në kohë, qëllimin e paske të mirë, valla. E njëtën e kom të mirë. Tash, ku do të delë se di,
Po kryesore, ona njëtë më dorëzu se kam. Unë i kam rajnë të mirë në Kosovë, mirë në me ndirëte me mëksime të uka, mëksime, kam të uka në dëbëldejën, më kreshe. Magure aki? Ha? Magure. Në Magure s'kom, ishtë në babush po edhe në zaskok. E be batë, e nga, që kështë të thomë. E me ndirëtim punoja që në Kosovë i kam një 4-5 bloqë që shta shinisi, po që kështë shis në latë. E dhe anë e shi, e? A, pas në myrti, a, va, s'klo, për ka po ketë. A, të ra moti anë e, se kështë një të ditë, pas, ta më në qilëm, e për ta qilë birën moti, a, birë, a, për shkë më hëmë birë. Po të milën. E, që to, se, farë gabim lapsuz, të milën, e ka më shumë i plotë, s'na la me qitë plokën e porë. Po kësmet si tërë, që t'ja nisi më shpejtë shkën. E, i kom, në Kosovë i kom dy restorane batë. Një e kom vishë për peshë që kështu. Që është këtë e si për truft, a? Miru, po, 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 miru. Miru, po, e kom menagjmentin e furë. Edhe ju rri gati, po t'kallë të i. Se nga, një 6 vjetë kom pas punu në Itali. Që në venë? Në Ticino, batë. E, një e kom, që t'kallë të batë peshkit, një e kom vishë tram steket. E kuzhinë në një gastronomi në një mati. Kom punu më aty edhe, se për t'ka dhe ku e kom su, t'asht nështë aty t'interesën, ose s't'interesën, po... Po po në interesën, s'ma... Kom më abet shumë më batë, s'mi anis më t'ka dhu, t'erë njësën, këtë vaks njënë, po... E në shtorë, kër i më konë, marë i bërë edhe në Split, që aty e kom pas më su kuzhinën, ne që aty... Kone je në asë, kër i konë? Kënë borë, a? Kone je në asë? A? Ku je konë në shtorë? A bat, jem të full, ti kër halos i konë i bom njëtë munis. Jo, pse? Më t'i bat, më kutë, pif shuk Slavijës atër. Po de? E që aty, marej shapasoli dhe shpagirë të centri, këta këtu po, tu po, hop, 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 hojde, pojde, hojde, pojde, hojde, pojde, sa që të këmri. E bas tash me qitë nuë, për shka jo marë këtu, kësmet e këmë bon jetë, më tha dikush që po shinte që kërë restoran. Qëkë? Qëkë. E ju marë bas me bli. Gabim. Qëkë restoran? Ja, bas nuk një gabim. Jo, bë bas. Ja, kjo lokal nuk shinte të bas. A? Ko që kjo orë për që atë, për bashkë për që ato, gabim se kjo restoran nuk shqitët lokal. Nuk shqitët? Ja. Këtë lokal e kina moti pej 2006, se fundojnë familjarisht. Edhe kina klientelën tonë, tash... Një bashkë, une përveç klientelës t'ju, une kom edhe klientelën tenë, për t'ka dhe drejt për Kosovë që t'u full t'aki. A dhe në një me jena, në shta pak ma katonore, ma shkojmë gjënë e sënë, veç pot për pare nuk e zhalitëm, për t'ka dhe. Onë gjendje një Kosovarë që të të në 3.000 euro drejt me hëmë. Po po. Aaa, në unë qajnë halosë dhëtë. Ani, ti... Në mune me të marë si menager, a me me shqit lokonin se qesë. Kus menager, a? Me na i pru që ata ka 3.000 euro që në... Këtua? Më basë që ne vishë rri, ko kështë punë punëtuar punim për mu, për nejse, ne me lozëm. Unë të kalëzëva paka shumë pi ka qëku tra, shka jem kush jem batë. Unë nuk ju marë me bëha i gorë, unë ju marë me ble këtu. Kalëzëm sa e ka qmimin, ose vneja qmimin ti. Jo, qmimin së njëmë, nëjë se... Unë jëmë vishë menager, nuk jëmë pronari. Pronari jo bëgjanak jëmë. Unë jëmë menager këtu. A, ba, tash më dole pihu. Si? Edhe këtu në shkup me bëgjanak për punoj shë jëmë? Bëgjanak i si vëllo. Jo, ba, ba, si vëllo, pa që farë vëllave bëgjanak i. A, o, ba, më dole pi qift. Se? A, kam një vlohë në qështoj mas Bogjanove, për ne me lozëm, ajmë, me detë, haj. E për këtë dhe drejtë. A që pas edhe Bogjanak, vlavin, ma mija. Oja, kom gjithë duhe në ti, thashtë ta marë. A dynë, mi odhe heqë punën e firmen. Kore, një ditë kur shkua, ta kishë ma kishë për Bogjanokin. E vetë ati, a kina i zanot, thaj, o shka bon ti, thanë Mishalic. E kishë bo borë kinë që. Thashtë hajtë repë, kore jarë ke, a dynë t U shkëm e bërë, qërë bërë se këtë sceni ndërësën për ty? Ja. Bërë, për Sovena ka vetë këtu? Lokala? Për du? Soveta i nëzë? Klientela? Për du e klienta, mështëri, a? Plot. Një me? Po, në. Sa e kështë e lënë ti kështu, e kështë zgodë duhem? Jo, të ashtë une që mimë sënë tja, po une po thëmë që... Qërë bërë? 100% nuk shqitet lokali, se... Ja, 100% sigur në kur me stu i kur, nga bose i rije. Mëse është hanër, trikëtia së të e ka. A din dhe njërin pazarë, vishë të të hajtë këshyri. Ja shëtë nëjë, sa një, unë jëmë qështu. A din, ja shëjnë duhe në këmina. Tak, tak, bëj pazarë, pa asë një cendarë këtë këthejnë në shpi. A ma këtë të restaurant shkupi bashkë qështë. Qërë bashkë, po t'i opi 600.000, unë në duhe. Kesh, ta është një, e logi ka pak gjishtin, rap, edhe 400.000 t'i qesë në bon. 1 milion më një herë, po t'ja.
Ja, pa ardh pronari, unë që t'jap fjallin e fundi që t'ajap, unë... Ski pa e qeni bash, ani bash, shko sërma. Që ta shpja bëj një telefon, e ti thom, let... Kalzoj sot lash në star. Jo, unë pikalzoj... Kërkuri që shtu si këmohon? Pikalzoj që i pa lyp dikush, edhe ta një tipi që do me ta. U bo, pa. A, u bo. Hes, ku t'u shë ajt... Bëth mirë kafja. Edhe ku t'ja kalzoj shmimin e komisari, se... Garan, së mësuhoj me një kësi shifra. Që është të pasë, shuj se... Oh, e mërë Martin Qeni, mërë Martin Pisi. Unë e të moj. Që është, ka më biznisi? Kësë me për t'i shti rojtë në shkopë, unë e tani... Dullë ku dullë. E ta shë këmë bërë temën, unë më pështërinjë në këtu. Po, jo, unë... Nga më, unë jam ishtu në shkopë. Vesh era mi kontrollo pak to edhe... Qevesh, vesh pak një sekund. Një anë jo të akarë të t'lyti shka për lokalit. Mund të mlypa? Kush është ta? A pedja? Thuj le gjeshtu, vesh, ta kryshe telefono. Ja, ka marrë qëto jam të shkupi, qëto jam nëse... Po dhe? Jo be, i kryu në katë viju në anina, i kryu në kejtë, mos kiderti, mos t'i kur zho mos banë. Qështu? Obo. Mhm. 4 janë shumë. Ja, 4. 4 mos e merr. Ha? Po çe. Faleminderit shumë. Ha? Espak. Unë pita çat kafe. Jes po dukur gjë. Le çatu të mos më tërë. Vesh. Kurse u ish kom çek me për bursë u ini me të zotit. Op, çabip. Kuku nuk. A vlodhe mërë? Ju, po që qështu? A? Hojde po hojde unë. A po, a? Pas e dollë pak a shkupe, a? Isha kom dollë në punë për mu, po ti shka një për marrë këtëse. Ku? Në shkup. Ku në shkup? Në shkup edhe qëtu, shka po lip ti. Në shkup, a po thu? Shkup, në shkup. Ngam. Qëne? Ka me ja, bejt e shka me pishtë, pejt e shka shka dosh. A je unë? A po tëndi? A je unë? Hej, kërkono, e për t'i gjoni të mështim e kje. Dhej, dhe shka le t'hanë mërse. Kar me autobus, a? Shka për do pimi e kje. Kar me autobus, kë... A? Ja, mërë shfar BMW, e kje s'ka më të mbëth. Kar me autobus, a jo unë t'nesen? Ha shumë. A jo unë t'nesen? Une, a jo unë t'asion, po që në botët, nga? Biri, shka për do, a për do mish? A për do mish të forës? Biri, pimi e sot haki, se për një, për diku shumë, Po, zotin, ka të zonë. Shka një për ti qëtu, ma. Po, për shka pësë arti? Dilë, dhëmë, se një një unë qëtu, marën akullore. Po? O pak fëtëft, që shtu në të Shqipënis, i qikë freskë, 2 qika, 3 qika. Mërë një akullore të ndu e orë, lëpinjë e qëtu, mësëm pingë se kom më zatit me këtë shefin prënorin e ti restoronit, e kom një farma abetit, unë të këshirë me bondi. Merë, i zetërë se të vinë për autobus edhe me bli borek, rrugë s'ka qëkojsh. Ani? Am lodha, që shka lodhe? Sa u banja, sa u vynja? Ti për që qështu? Shka dole? A? Me ka po të pun? I kam të pun, të minja, tash me t'kallëzun, të t'i zbison. Ha? Qu hetë se me po mun poj dus t'ja, me kojmë të nejt, tani kohërën bënd se aji se din mos pari që t'kom vlohi, se mi kallëzun që t'kom vlohi, së m'fuj. Komu zatit ma lija mitin qëtu. Po, a? Po tash a ki muzatet me prënorën e lokalit, a ki muzatet me Aliametin? Edhe me prënorën e lokalit, edhe me Aliametin. Hajtë, rritë, ti se dushën në kushtë, që që e lashtë mua asim. Ja, ja. Nga leherë ka dole. Ha. Për shko ka të vinë prënorën e sti lokalit, basa bimë. A më do me të kalëzu? Ha. Ha? Se më fajë djali, dishka e një e vone ka fulli me ta, i kam bizniset e... Po qa? Jeshtë thoi që ati i kam ajerit, unë e kam restorane, kam hinë ndërtime, po koha keshë, nuk um lase, ade unë e kisha hinë. Po, qashtë. As dje mora? Qashtë, më shreguje, mësnina i kusë të rrjetë bëjt lëmë, bona kohre me të shkupët. Ngo shka për të thëmë, unë ju kemë si ti, me përnu në Zhvicër, të më tjeta bëjt. Më bau shtilë, buken me gjatë me patë legjon, unë kam ide, unë jam vizionar, bëtë. Unë e kam njetët e furta. Unë e kam orë këtu në Shkup me bashku Kosovën me Shkup kismet. Hanë në dënë Shkup ju konë kërë qendra Shqiptarisë.
Po ti se të mujt mi bashku gjem tu të kanë dalë rrugar se të mujt mi bashku gjem tu. Ku i kejtë të? Mose po me trajdan me shtërit. Ku i kejtë të? Mose të mosht druga se të hinë tavolinës si në autostradë dhe bojnë vine borë. Baca bërë. Mos bërtit se me shtëria plot lokale me shtëri është. Me tranove me shtërit. Mos bërtit. Kejtë me tranove. Mos bërtit. Kejtë me kolla shkupë. Mos. Se dhe shkupë marim. Me ta din kejtë kështë që mundë. O, kërkush, mot në bëfski, pëse po hamot, na fali, jem. Mot në bëfski, fa kjo orë ti mashtru gjinë në shkup, ka morë me investu, ka morë me taku aliametin, po ajë as nuk nje, o është shërë. Kësë një? Ajë se dina s'kush jetë ti. Ajë më sa e ku po të rëzë, ajë më shë me dërë. A po e? Ku? E për që të ponë kjo me taku, a? Po, pra, në shë më të mësë më përzinë punë të mija. O, ti mot në bëfski. I rrenshe ka ma jirat, i rrenshe gjinën, une ka marrë me investu këto, une ka marrë. Kjo orbi ma shtru gjinën, basa bi pëse mot në bëfski. Mësë të marrë përën e shantin. Ja, që më ke marrë përën mu, po i zete e shtojt e opë për rrëmë që ti cendë mot në bëfski. Ka të pasë që më në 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 Ska met bugoj pa mor hajsh pa pore. Ska met lokal pa shku me pi kofe pa pore. E tash kjo arti rrejt gjinën. Në Kosovës për mësh me bërë mën vend. Tash kjo arti rrejt gjinën ka morë në shkup me blirë e restorana. Pas më speho në bo se dita që ti më del këtu. E ti ka ani ka zëm ti mu o pis o qen. Shka? Ka ti këtu ishti në rrejt pra. Kosh ishti në rrejt? Tete! Në shkup. Prej 2006 është pasa e ko bëzhenoke e menagjën, ja kam ble bëzhenoke, ja kam investu, ja kam pa ble qëtu 2005 në 2006, ja kam pa dhonë bojës, atër vika në herë. A me bëzhenak ti këtu? Po, po. Lavi milion vishkull për vitra vështu? Ja, nuk është vishkull, nuk është vishkull, po ja kam pa shenë se më ka pa metë pak mas dora e bojëja këtu. Atër ja unë e ma pes ma i poshtër. Për shka? Unë në kufra të lëvergji. Dhe me meqen që di me pështjel. Mos një nuk. Di me rajt halkit. Ma, mos një. Gofra që ju jashtë pun për mu. A mo tërftor nuk jem. Me tërftu vlavi, me shku me bëgjënak, sto s'ta bëj, s'ta kom bo kur. A bëgjënak e jeti shqe e? Tash, po, bëgjë e mosh, po ta shkau ka t'hin pun ty. Shkau ka t'interesojn ty, me ka majnë biznesët. Jashtë t'ine me dhe mu, trifti, ja une e kallë kaj këtë vend. Kanë mërë e kallë? Ja është ti flokën edhe shkupit. Baca bib. Ha! Në shkup doha shlagt, pasha zotën. Kërësa? Ti e mësu. Ta ti e lakë qotër, ashtë një fiksë më karashevit. Je mësu, ti ma shtru gjinën e për Kosovë. E hatër ka pushit barë të respektojnë gjinja. Se ma fleshan e ma të poshtër. Nuk e banana gjallin se ty. Ka pepi e këta uj, që dhe në përja ashtë ta mosu më shetë dhënim të bëzhanoke. Ha? Ide e kur mund është më Hiç. E shka i edhen? Jam të ishtinë me dhe muqë. Tu jam e shtinë ty? Ise. Vlam, kisë ki kum qenë. Me shka me shtinë, sa pare kiti? Ona? Po. O i ditë jap. A? I ditë jap. Qu ma dilën për jashtë? Pa mina gjëjë. Qu dilën për jashtë? Ju mësë më bërë që më lepsu këtu. Nga më dalë për jashtë ta vitë i shka. Shka? A mi një shenere. Për shka? 3-0 ishtë tokë si me orte këtu. Më ka fikë. Qa të i po të atë mërama. Valo, e shka me Nuk kam shka më këthi. E që është ma shetë gozën. Ba, në dojnë gërë. Barë është të e zëtë e bëllë. Në përqarëshi jam ke i ratë që i bëllë, pa. Fleo kam dëllë. Po martë mirë ka bëllë këto martë mytë zëtën. Ujtopi bëllë në këto dhe të këthejt e shpia. A, ma këthejnë i dojnë, te këte në ngu. Vish, ashtë të jo... Me bëgjanokë, s'ki nevoj për me pagu. Ja bërë si me shkërë. O, vish, mësëm rajë, bërë. Ja! Po, kërë shërë tjes. Këtë një bofra, buk pa porë s'ho. Që tu, ami, për shka, këtu vëqë... Po s'kam. Ami, ami, këtë një qëmën, jo, pa shazot. Jo, vëllaj, që të stilipa mi dhove, pa këtu t'i lipa, këtu t'i këthej. Po shë zotën, ama e fjollin se shkoj në shpje dhe nuk e rrenë mo kanë. Se ma shite zonë dhe zidhe në shkup. Pa shë zotën, pi atje, pi sheshit, kam njetë, tu shëtita, të kam po ti mashtru gjinin, e me shë telefonin, kishe po fulli me dekan telefon. Am pas të përqiga, te a shpihun një, që është bërë shpirën po së të vje marë me vaca bibi, i ki bërë të edhe djetë, po është zotë së vje marë. Në shkup më ngulli të më të, që më lehe venë asë këtu. O, kërkun s'ka me të lehe në venë në kofra gjallë, në mrejtë një të marë. Të të tu, ku më një, gëstivor, të këtër në të zonë venë dikun, unë jëmë si të jeti si moca jëmë. Ne me në temin, mësë nga bëmë shku kun. Ne me në tonin, Pa, për uëllë në Shqipni nuk kam e lënë. Ku në Shqipni? A që që së morë në vesh. Sen, shka për thëmë. A po rejtë, ata po rësës dë bukë që kajonë që tha ma t'i gjollet a bjenë dë bukë? Ha? Ma bjeni me? Po. Ta unë kësha zame, na ma qofë. Ha. O ta unë kësha lëjtë. Mos me mashtra ka ma jirat? Ja. Ha. Mos e rajnë gjinën e për rrugë. Mos dhe me mashtru ka në shkupë se na rajhin holki.
Po të kalzoj. Ty se mu pak më ka dal. Ja, ja, zotë të rrahe në ty. Ku të kalzoj vijat në qovë. Shka për do më hongër? Mish. Shë pop, a? Mish, mish, t'ja tha, kom... Po t'ashtë edhe skipore më hongër dhe mish, t'ashtë. Po t'ashtë të vlavi jem në më një kushe. Të një dorë kus më këthen. Një vlamo. Po, ne? Eh. Ha. Dush më mojt në qovë? Birbe dishka më hongër shti gjole, qka doni dishka? Kokën. Ja mu ka prap dishka. Më këtu më hith. Ku ku më shkije në e kun. Mësë më ka posë hirë në e kush. Mësë më ka shtin e lesht nër prag. A më ka shkush në jastik. Në dishka nuk e di veç. Në gjoj sa, kush është ajo gru. Që të më hinë shpe, o të më bosë hirë. Pa shkush për dykom nuk më lu. Ju bë për. Ko ku në më një kushë me ta përëst. I bësë ho heqë bukë, ma përmenë kë. Ha? Ti a hollu klukin më hapollëm. O ti gjërë me se va në bukën, hej!